Miri mbeti vetëm. Miri do ketë probleme për mua. Çfarë ndodh me Mirin? Një koment për Se unë Mirin e kam thënë. Miri ka një problem shumë të madh që Mirit i jepet edhe nga ana produksionit dhe me dinamikën që ka brenda të gjitha mundësitë për të qenë në lojë 100%. Dhe ai është në lojë me atë që ndodh, por nuk është në lojë kur përballet në prime. Të mos arrijë një djalë, një 46 vjeç të përballojë një kalama, sepse përpara një kalama histerik. Mirit është një kalama Kejsi. Kejsi është një kalama histerik. Edhe mos di t'i kthejë përgjigje kur i thotë që unë e kuptojmë, ai mund të ketë e zëm që ka ndjenja Miri dhe u kompleksua. Kur ai e pyeti a ke ndjenja. Po tash njeriu një herë s'di të përgjigjej, dy herë s'di të përgjigjej, po ti more kohën tënde se ai muhabet u zgjat për t'i kthyer një përgjigje këtij djalit, po ti shikon njëra të gjellën që ke me ato gocat e tua aty, pastaj merru me ndjenjat e mia. Është shumë jam mërzit shumë nga Miri dje. Edhe kjo fjala ndjenjë nuk është vetëm ndjenja ndaj një partneri dhe partnere. Ndjenjë është edhe ku kam shoqëri të mirë, po kam shok të mirë, po kam një ndjenjë, do ta mbroj, do ta bëj, sepse i keq përdorim fjalën ndjenja.